që kemi qenë të shënguar që ta organizojmë do thot, në këto mënyrë. Megjithatë, ne do thot, kemi bërë dhe përgatitjet që kjo të transmetohet online përmes platformës Zoom në rrjetin social Facebook, gjithsesi në faqen e Qendrës Kosovare për studimet e sigurisë në platformën e saj në Facebook. Sot do thot do ta prezantojmë një raport të policisë Kosovës për cilin kemi punuar gati do thot rreth gati që një vit ose diçka më pak për integritetin e policisë së Kosovës. Në këtë raport do thot janë të analizuara disa aspekte kyçe të integritetit. Së pari do thot është një logjik që kemi ndjekë për këtë raport ku spari bëhet një analizim i kornizës kushtetuese dhe kornizës ligjore në Kosovë në fushën kundër korrupsionit dhe integritetit, dhe me theks veçantë do thotë targeti i raportit ka qenë policia e Kosovës. Raportin do ta prezantojmë së bashku me kolegun tim Shpat Balaj dhe ndoshta vetëm disa aspekte teknike do thotë ose logistike, më mirë me thënë, që kjo konferencë ose platforma Zoom ofron edhe mundësinë e përkthimit për gjithë ata që kanë nevojë, ndërsa nëse hasni do thotë ndonjë problem ose ndonjë defekt teknik, do të kishte qenë mirë që t'ja bëni një update edhe Zoomit në platformat e juaja që ta keni përkthime në rast se keni probleme eventuale. Pa unë bërkone edhe kishin fillu të thotë edhe me prezantimin e raportit, duhet të cekë që raporti është i disponueshëm do thotë në tri gjuhë, në shqip, në serbisht dhe në anglisht, dhe sot gjatë ditës edhe do të publikohet edhe në webfaqen e QKSS-s, ku gjithë të interesuarit mund të kenë qasjen e ta. Unë do thotë kisha fillu do thotë me pjesën e kornizës ligjore të policisë Kosovës dhe ose të raportit, ku e kemi bërë një analizim të krejt kornizës ligjore sa i përket antikorrupsionit në Kosovë, dhe më pas jemi fokusu me theks veçantë edhe tek legislacioni aktual në fushën e integritetit në policinë e Kosovës. Nga ajo që kemi vrejtur është se legislacioni në Kosovë, kur bëhet fjallë për luftën kundër korupcionit, mund thuhet se është një legislacion paka shumë i mirë, me gjithë se viteve të fundit edhe ndoshta dhe si pasoj e zhvillimeve dinamike politike, dhe ndoshta dhe mungesës e një angazhimi më të madhë nga institucionet, qoftë nga kuvende ose qoftë nga qeveria, një pjesë e ndryshimeve ligjore që duhet të bëhen sa prej ligjeve ende nuk kanë ndodhur. Këto vlen të ceket sidomos ligje për deklarim të pasurisë, që është do të thotë i jap kompetenca agjencisë kundër korrupsionit, ligji i ri i cili është paralajmëruar se do të bëhet një ligj i ri ose do të bëhen ndryshime në ligjin aktual, ende nuk janë bërë, ose ndoshta janë bërë për drafte të caktuara, mirë po që nuk janë miratu nga ana e qeverisë Kosovës ende dhe nga kuvendi Kosovës. Një problematik tjetër, sa i përket parandalimit të korupcionit, është edhe çështja e sinjalizuesve, ku legjislacioni sekondar ose aktet në ligjore ende nuk janë miratu, në këtë rast nga Ministria e Drejtësisë, ose të paktën ato nuk janë bërë publike ende nëse janë miratu apo jo. Një çështje tjetër sa i përket të thotë ligjeve që kanë të bëjnë në këtë rast edhe me policinë e Kosovës, janë dy ligje bazë, dy ligje të reja fakt, është ligje për zyrtarët publik dhe ligje i pagave. Ligje i pagave vlen të ceket se tashmë, si që një të njëftum gjithë, është shpallur i pavlefshëm nga Gjykata Kushtetuese e Kosovës, nga një ankesë që është bërë për rrafshin e respektimit të disa ndjenjave të kushtetutës, por ashtu edhe ligje për zyrtarët publik, një pjesë e ti është bërë i pavlefshëm. Me gjithatë, ajo që ka duhet të ceket është që pjesa e
policisë Kosovës që preket nga ky ligj, do thotë nuk është e pavlefshme, ato vlejnë do thotë për pjesën e shërbysëve publik ose zyrtarëve publik të qeverisë Kosovës. Çka kisha cek tjetër është edhe legjislacionin do thotë për integritet, më theks veçantë në këtë rast në policinë e Kosovës. Sigurisht dihet para se të kalojmë ndoshta tek ligji i policisë, vlen të ceket se kodi i procedurës penale parashen një mori kompetencash për policinë e Kosovës, për zyrtarët policorë që kanë autorizime policore në rrafshin e luftimit të korrupsionit, luftimit të krimit organizuar dhe të policisë përgjithësi si organi sundimi të ligjit. Sigurisht policia në këtë rrafsh duhet të bashkëpunojë ngushtë edhe me prokurorinë në rastet e procedimeve penale. Pa u zgjatë më shumë, unë do të kaloj edhe tek legjislacioni që merret specifikisht me integritetin në policinë e Kosovës, sikur se dihet, do thotë ligji bazë i cili rregullon policinë e Kosovës është ligji i policisë ku parashen një mori të neneve ku flitet për të drejtat, për autorizimet policore dhe ndoshta për integritetin në polici, i cili është do të thotë ligji themelor i policisë Kosovës që në fal mënyrë e përcakton edhe orientimin e policisë sa i përket zhvillimit të integritetit dhe ndërtimin e një profesionalizmi të policisë Kosovës se shërbim profesional. Po ashtu dhe atë që e kemi raportuar ndoshta edhe si zhvillim pozitiv nga ana e policisë Kosovës që ka ndodhur tash së fundi, është se kemi parë që një prej rekomandimeve tona dhe ndoshta edhe kritikave vazhdimisht ka qenë edhe mbajtja larg publikut e akteve nënligjore të policisë Kosovës. Ajo që ka kemi vrejt po të fundit është se në website-in e policisë Kosovës janë publikuar një pjesë e këtyre akteve nënligjore të policisë Kosovës që është zhvillim pozitiv dhe ka qenë një prej rekomandimeve tona, megjithatë nuk e dim nëse janë publikuar të gjitha apo jo. Aktet nënligjore nuk besoj se përbëjnë ndonjë dokument të sekret shtetëror për shkak se ato e rregullojnë në fushë të caktuar të policisë Kosovës në interes të publikut, kështu që do të kishte qenë mirë që policia të bëjë publike gjithë legjislacionin sekondar, gjitha rregulloret, gjitha udhëzimet administrative që rregullojnë segmentet të caktuara të policisë Kosovës, me këtë edhe do të tregojë edhe një transparencë më e madhe edhe e policisë kashi publikut, kashi qytetarëve, por edhe kashi mediave, kashi shoqërisë civile për ngritjen e transparencës së saj. Ajo që ka ndoshta policia e ka bërë dhe institucionet tjera ndoshta nuk e kanë bërë ende është hartimi një rregullore të integritetit, e cila është një iniciativë e policisë Kosovës, e cila është ndërmarrë gjatë këtij viti. Megjithatë nuk ka informata nëse kjo rregullore e veçantë vetëm për integritetin policinë e Kosovës është miratuar ende apo jo, me që të paktën zyrtarisht nuk ka informata dhe deri ndoshta këtë javë nuk ka qenë publikuar në website-in e policisë, kështu që do të kishte qenë mirë nëse edhe përmes kësaj konference do të kemi disa informata ose inputet të reja nga policia lidhur me atë nëse është miratuar apo jo rregulloria për integritetin policisë, që në fakt është një risi ku në base policia do të jetë institucioni i parë në Kosovë që do të ketë një rregullore të veçantë vetëm për integritetin në policinë e Kosovës. Sigurisht edhe me ndryshimet e reja që do të bëhen me ligjin për deklarimin e pasurisë për cilin do shta do të ketë zhvillime të reja për miratimin e këtij ligji apo jo, çështja e integritetit do të bëhet një çështje do të thotë obligative për gjitha institucionet që të kenë edhe planet e integritetit edhe një zhvillim më të madh në rrafshin e profesionalizmit të çështjeve të integritetit. Kjo ishte pak a shumë do të thotë çështjet që kanë të bëjnë me kornizën ligjore dhe me
legislacionin për gjithësinë policinë e Kosovës. Sigurisht ka ende sfida për rregullimin e çështjeve të ndryshme në fushën e integritetit, po megjithatë do të ishte mirë të kemi një perspektivë se si funksionon fakt praktik policia e Kosovës. Dhe në veçanti për zbatimin e planit e integritetit të policisë, i cili faktikisht tashmë është i vjetruar dhe për këtë do të kemi më shumë informata nga prezantime që do të bëj kolegu im Shpat Balej. Shpat, bala për të. Shumë faleminderit, Njatori, për shëndetje të gjithë, faleminderit shumë që jeni sot me neve këtu. Ashtu që thap Njatori që përveç kornizës ligjore që rregullon çështjet e integritetit, policia e Kosovës gjithashtu ka miratuar disa strategji që ofrojnë masa specifike për zhvillimin e mëtejshëm të integritetit në këtë institucion. Një nga strategjit kyçe në këtë drejtim është plani për forcimin e integritetit të policisë të Kosovës, i cili në mënyrë specifike adreson çështjet e integritetit dhe ofron masa për forcimin e fushave të ndryshme që janë potencialisht të cenueshme në aspektin e integritetit. Nga ana tjetër, ka dhe strategji të tilla si plani zhvillimor strategjik dhe strategjia e policimit në bashkësi, cilat janë objekti i këtij studimi, që ndër të tjera ofrojnë masa dhe veprime konkrete në fushat që plani integritetit i ka identifiku si të cenushme, dhe rjedhimisht në mënyrë të tërthort ose të drejt për drejt ato adresojnë edhe çështjet që lidhen me integritetin e policisë të Kosovës. Të tri këto dokumente janë miratu në proceset që jo domosdoshmë ndërlidhen mes vete dhe periudhat e zbatimit ndryshojnë nga njëra dhe tjetra, por megjithatë kanë një pikë të përbashkët që i trajtojnë çështjet që janë identifikuar te plani integritetit dhe për këtë arsye vetëm këto strategji janë marrë si objekt i këtij studimi për shkak se bara për implementimin e tyre bie ekskluzivisht në policinë e Kosovës dhe ato trajtojnë aspekte që lidhen ekskluzivisht me integritetin në këtë institucion. Plani për forcimin e integritetit në policinë e Kosovës ose plani i integritetit që kam i referuar tash tutje, aktualisht nuk është valid. Ai e mbulon periudhën 2018-2019 dhe si i tillë ka skaduar fati i implementimit të saj. Qendra Kosovare për Studimet Sigurisë ka informacion që është para pa një përditësim i përkohshëm i planit të integritetit në mënyrë që ta mbulon vitin ashëm. Megjithatë, kjo nuk është një informacion zyrtar dhe pritet me pa se çka ka me vepru policia në këtë drejtim. Objektivat e planit të integritetit lidhen me zvogëdimin e hapsinës për korrupsion në policinë e Kosovës, me qëndrueshmërinë organizative karshi korrupsionit, standardizimin e praktikave të integritetit me politikat dhe me praktikat vendore dhe ndërkombëtare dhe forcimin e kapaciteteve të policisë të Kosovës për parandalimin e cenimit të integritetit. Plani integritetit i kategorizon fushat që janë potencialisht të cenueshme në 5 kategori, në aspektet organizative, në kulturën organizative, në rrisqet dhe cenueshmërit specifike, në prokurim dhe komunikimin dhe informimin. Sa i përket aspektit organizativ, plani integritetit parashen ngritjen e mbikëqyrjes dhe monitorim të vazhdueshëm të ushtrimit të detyrave zyrtare të policisë të Kosovës, dhe e thekson nevojën për përmirësim të zinxhirit të raportues në njësitë organizative dhe ngritjen e transparencës por edhe mbikëqyrjen e shtuar në proceset e gradimit, ngritjes në pozitë e vlerësimit të performancës së zyrtarëve policor, po ashtu parashet avancimin e sistemit të rekrutimit. Në anën tjetër, kultura në aspektin e kulturës organizative, plani i integritetit parashet përditësimin e planeve të trajnimit, trajnime shtesë për zyrtarët e vet për zbatimin e kodit të etikës, por një mangësi në këtë aspekt është që korrupsionin dhe konfliktin e interesit e trajtojnë vetëm sipërfaqësisht, kryesisht lidhet në aspektin e ngritjes së vedijes dhe trajnimeve të shtuara për zyrtar policor, si çka është korrupsioni edhe cilat raste janë potencialja për konflikt të interesit. Në aspektin e parandalimit të konfliktit të interesit,
plan integritetit i rendit vetëm si përfaqësisht trajton që tregon që duhet me pas më shumë fokus në prokurim, në zbatimin e kontratave, në procesin e hetimit dhe në proceset e gradimit dhe rekrutimit. Sa i përket rrisjeve specifike, plani integritetit e rendit hetimin e krimit organizuar, korupcionin dhe krimet ekonomike, sigurim publike, kontrolin dhe menaxhimin e integruar të kufirit, shërbimin mbështetëse dhe burimet njëzore si hapësira potenciale për cenim të integritetit. Për mi adresu këto çështje, plani parashev vlerësimin periodik të zbatimit të planit të veprimit të planit të integritetit dhe raportim periodik të mbrendshëm për zbatimin që është ju bë këtij plani. Në anën tjetër, sa i përket komunikimit dhe informacionit, plani integritetit është tejet si përfaqësor dhe thekson nevojën për një qasje më proaktive të policisë të Kosovës në aspekt të komunitetit të komunikimit me aktert e jashtëm, si që janë shoqënia civile, mediat e tjerë. Plani integritetit e thekson vazhdimisht nevojën për rritjen e transparencës dhe kontrollit të brendshëm veçanarisht në proceset e rekrutimit, gradimit dhe vlerësimit të performancës, por realisht nuk parashikon masa konkrete në këtë drejtim. Masat janë të lidhura me ngritjen e vedijës për çështjet e integritetit, pavarësisht faktit se vedia institucionale mbi integritetin duhet të ishte vetkuptueshme përmes kornizës ekzistuese ligjore dhe strategjive në nivel kombëtar. Po ashtu një mangësi, them ashtu, e planit të integritetit është që procesi i hartimit të tij ka qenë tërësisht i brendshëm përmes anketave dhe grupeve të fokusit mrena policisë të Kosovës dhe nuk i ka përfshi institucionet kyçe për që e bojnë pikëqyrjen e integritetit, si që është Inspektorati Policor i Kosovës, Ministria e Punëve të Brendshme, Prokuroria, Zyra Kombëtare Auditimit apo institucione të tjera që e kanë këtë rënë. Për shembull, edhe pse plani integritetit e thekson që është një shërbim shtesë për rritjen e integritetit institucional në nivel kombëtar dhe plotëson zbatimin efektiv të strategjisë kombëtare të antikorrupsionit, as agjencioni antikorrupsion nuk është përfshirë në hartimin e këtij dokumenti. Në anën tjetër, dy strategjit që i përmenda më herët, plani zhvillimor strategjik, strategjia e policimit në bashkësi, i kanë disa masa specifike të cilat janë parapara dhe në planin e integritetit. Plani zhvillimor strategjik e ka fokusin kryesisht në avancimin e burimeve njerëzore dhe në këtë aspekt parashihet menaxhimi i avancuar i personelit, sigurimi i mbështetjes shëndetësore, përmirësimi i programeve të trajnimit dhe përmirësimi i cilësisë së proceseve të rekrutimit, vlerësimit të performancës dhe gradimit. Deri më tash, policia e Kosovës ka bërë progres në implementimin e kësaj strategjie përmes përditësimit të udhëzimit administrativ për procedurat e gradimit dhe gjithashtu ka përditësuar organogramin e saj ose strukturën organizative e cila është njëna prej objektivave të kësaj strategjie. Ndërsa strategjia për policim në bashkësi trajton çështjet e integritetit nga perspektiva e rritjes së transparencës dhe thellimit të bashkëpunimit me aktert të jashtëm. Gjithashtu ajo parashet edhe intervenime në aspektin e hetimeve përmes prioritizimit të rasteve dhe monitorimin e progresit të hetimit të rasteve të caktuara. Edhe plani i integritetit i ka konsideru elementet të cakturatës të aspektit organizativ të policisë Kosovës si potencialisht të cenueshme në lidhje me integritetin në këtë institucion. Fushat të ndryshme si menaxhimi i buxhetit, efikasiteti i mekanizmave të mbrendshëm të mbikëqyrjes, përpunimi i ankesave e tjerë kanë qenë subjekt i inspektimeve të institucioneve mbikëqyrëse si Inspektorati Policor dhe Zyra Kombëtare i Auditimit, dhe gjithashtu me vite me radhë policia ka marrë rekomandime nga këto institucione në këtë aspekt. Madje aspektet organizative të policisë të Kosovës u bën edhe arsye për shkarkimin e tashmërisht drejtorit të përgjithshëm të policisë të Kosovës, ku sipas kryeministrit të Kosovës shkarkimi i tij erdhi si rezultat i performancës jo të kënaqshme në udhëheqje, kontroll dhe mbikëqyrje të këtij institucioni.
Për më tepër, si pas kryeministrit të Kosovës, drejtori nuk ka ritmi për mbush disa prej objektivave të planit zhvillimor strategjik, duke vënd theksin në avancimin e burimeve njerëzore. Në këtë aspekt, ai gjithashtu ju ka referu edhe ndryshimit të organogramit që si pas ti është bërë në formë të jashtëligjshme, ndonë se kjo organogram është miratu nga ministri i atëhershëm i punëve në brendshme, por edhe është njona prej objektivave të strategjisë zhvillimore të policisë të Kosovës. Qendra Kosovare për studime të sigurisë ka tentu me marë ma shumë informata për këtë proces, me gjitha të asë gjyria e kryeministit, por asë minisie e punëve në brendshme nuk i është përgjigj pozitivisht ftesave të qytetësës për sqarime shtesë. Në aspektin e organizativ, raporti që po e prezantojmë sot ofron një pasqyrë të funksionimit të kontrollit të brendshëm, menaxhimit buxhetit, kujdesit shëndetësor dhe ushtrimit të pozitave zyrtare të policisë të Kosovës. Sa i përket mekanizmave të kontrollit të brendshëm, ka pas viteve të fundit, ka pas një vizje dhe reforma, thema ashtu në policinë e Kosovës, në këtë drejtim. Mekanizmi kysh për kontrol të brendshëm dhe ai mekanizmi cili është përgjegjës për kryerjen e hetimeve disiplinore vepron në kuadër të divizionit për standarde profesionale i cili bie nën fushë veprime në zavendës drejtorit të përgjegjshëm për operativ. Divizioni për standarde profesionale përbën nga tri njësi thelbësore, drejtoria e timeve të brendshme dhe verifikim të siguris, e cila është autoriteti vendimarës për shqyrtimin e çështjeve disiplinore, njësia e inspektimit, e cila është përgjegjëse për mbikëqyrjen drejt për drejt të procedurave të zbatimit të vendimeve dhe detyrave policore sipas ligjeve në fuqi, dhe njësia e themeluar e rishtazi, e cila quhet njësia e integritetit, e cila i trajton ato çështje që nuk binë në kuadër të drejtorisë për hetime të mbrendshme, por as nuk përbëjnë elemente penale që do të ishin trajtuar nga inspektorati policor i Kosovës, por kryesisht lidhet me çështjet që potencialisht mund të dëmtojnë integritetin e rrjedhimisht imazhin e policisë të Kosovës. Në anën tjetër, mekanizma tjerë të mbikëqyrjes së mbrendshme janë edhe komisioni mbrendshëm disiplinor i cili është përgjegjës për shqyrtimin e çështjeve të hetimit disiplinor dhe i merr vendimet për masat disiplinore, ndërsa ankesat që deponohen për këtë komision shqyrtohen nga komisioni i ankesave. Gjithashtu, një mekanizëm kyç në mbikëqyrjen e mbrendshme të policisë të Kosovës, është edhe njësia, apo tashmë me organogramin e ri është quajtur drejtoria e auditimit, e cila ndër të tjera monitoron punën e personelit të policisë të Kosovës për me siguru shërbime cilësore, e vlerëson rregullisht punën e personelit dhe monitoron zbatimin e rekomandimeve të njësive, qoftë ato të kontrollit të brendshëm nëna policisë të Kosovës, apo edhe të institucioneve që janë përgjegjëse për mbikëqyrjen e jashtme. Në vitin 2019, DSP-ja i ka administru tikon 1500 lëndë disiplinore, për të cilave 800 ishin lëndë të reja, ndërsa 700 janë lëndë që janë bartë prej viteve të kaluara. Këto lëndë mund të jenë prej raportimeve të drejtë për drejta të qytetarëve, të mekanizmat e kontrollit brendshëm në policinë e Kosovës, mundën me dalë për inicimit të vetë policisë Kosovës, apo janë lëndë që janë bartë për inspektoriatit policor të Kosovës, kur ato nuk kanë pas elemente penale. Këto vrejtë që është një numër shumë i nëjtë, ose ma shumë si gjysa e lëndëve që janë bartë për viteve të kaluara, që potencialisht e të regonë ashtë një mos efikasitet të DSP-së. Raportet e inspektoriatit policor të Kosovës nga vitet e kaluara theksojnë trajtimin e ngadalshëm të lëndëve dhe për këtë e atribon këtë mos efikasitet e atribon të mungesa e burimeve njerëzore në këtë divizion,
por edhe interesimi i dobët i zyrtarëve policor për më bëu pjesë e këtij divizioni për shkak të natyrës të natyrës së punës. Gjithashtu edhe komisioni i brendshëm disiplinor i ka trajtuar mbi 1 milion prej të cilave mbi 800 janë konsideruar si të bazuara, që edhe kjo potencialisht tregon që ka paqartësi ose pasiguri në aspektin e procedurave të raportimit dhe përpunimit të ankesave, qoftë nga vetë zyrtarët policor ashtu edhe nga qytetarët. Një tjetër aspekt kyç në aspektin organizativ është edhe ushtrimi i pozitave zyrtare. Organet mbikëqyrëse si IPK-ja dhe ZK-ja për vite me radhë kanë pasur parregullsi në shpërndarjen e gradave në pozita të ndryshme. Më saktësisht problem në këtë drejtim është mospërputhja e listës autorizuar të personelit, që është një dokument i brendshëm i policisë Kosovës që e mbështet organizimin e brendshëm përmes përcaktimit të numrit të burimeve njerëzore në departamentet, divizionet apo drejtoritë e policisë Kosovës. Me numrin aktual të burimeve njerëzore në divizionin, drejtori ose departamente. Gjithashtu, organin mbikëqyrëse kanë hasë parregullsi edhe në shpërndarjen e gradave, ku edhe kjo është bërë në mospërputhje me listën e autorizuar të personelit, ku shumë zyrtarë në gradat të caktuara ka mungesa në pozitat të caktuara të gradave të caktuara, ndërsa në disa njësi tjera ka më shumë individ që e mbaj një grad të caktuar, mesi që është para pa me Ljepan. Me gjitha të, për policinë e Kosovës, kjo është një problem normal të e marë parasysh dinamikën e institucionit edhe procedurat e mbrendshme, për shembull për procesin e gradimit. Procesi gradimit nuk është një proces që nuk mundet më kry në shpejtësi dhe kërkon që një numër i zyrtarëve të policorë që e mbaj një gradë të caktume, me u pensionu, për me mujtë masnej me i shpërnda ato grada të zyrtar tjerë policor. Për më tepër, shumë zyrtar që mbajnë grada të larta janë pranë pensionimit, pra janë në një moshë të vjetër dhe në munges të ligjit për pensionim të parakoshëm, ata vazhdojnë mi ushtru detyrat e tyre dhe për me siguru efikasitet të punës së policisë, ata zakonisht ndodhë që vendosin në grada më të ujta për shkak në pozita më të ujta se parashe grada e vetë, për shkak të moshës edhe efikasitetit që ata mujnë me pas në pozitat përkatëse. Një aspekt tjetër që policia ka pas përmisime e viteve të fundit është edhe pezullimi i pozitave zyrtare. Për vite me radhë në policinë e Kosovës është praktiku pezullimi i pozitave të zyrtarve të lartë për me shku me ushtru detyra tjera në institucione ose organizata tjera, edhe pastaj kthimin e tyre në pozitat paraprake. Kjo nga shumë aktere është konsideru si hapsim potenciale për konflikt të interesit, për shkak se në shumë raste zyrtar të caktuar kanë marrë pozita në institucionit që paka shumë e kanë fushë veprimtarinë e ngjashme me policinë e Kosovës. Madje të panevojshme pezullimin e pozitave ka konsideruar edhe ish drejtori i përgjithshëm i policisë Kosovës, zoti Qanjaj, i cili ka intervenuar në ndërimin e udhëzimit administrativ që e ka parapo pezullimin e pozitave, dhe tashmë pezullimi i pozitave mund të bëhet vetëm kur me kërkesë të institucioneve zyrtarit caktohet në detyra jashtë shtetit, në një institucion tjetër, ose me vendim të gjykatës është burgosën deri në 6 muaj. Qendra Kosovare për studime të sigurisë me vite me radhë ka tentu me ju qasë udhëzimit të vjetër administrativ që e ka parapo pezullimin e pozitave, me gjitha të asnjëherë nuk është siguru qasje nga policia e Kosovës. Sa i përket buxhetit policisë Kosovës, është vërejtë një trend i rritjes së buxhetit në 3 vitet e fundit. Për shembull, nga viti 2017 në vitin 2018 ka pasur një rritje për 8%, nga viti 2018 në vitin 2019 ikon 0.8% dhe 0.6% nga viti 2019 në vitin 2020.
Trendi i rritjes së buxhetit është tetë pozitiv pasi lejon hapësinë të mjaftueshme për reforma në këtë institucion. Një problem në aspektin e menaxhimit të buxhetit për vite me radhë ka qenë mos ekzekutimi i plot i buxhetit dhe kjo kryesisht është ka qenë e theksuar tek shpenzimet kapitale. Megjithatë, zyra kombëtare e auditimit ka reaguar dhe ka treguar që me auditimin e vitit 2019 ka treguar që ka pas përmirësime në ekzekutimin e buxhetit, megjithatë mbi 90% e kontratave të shpenzimeve kapitale janë klasifikuara nga policia e Kosovës dhe rrjedhimisht nuk kanë qenë subjekt i auditimit. Edhe elementi fundit i aspektit organizativ që është përfshirë në këtë hulumtim është kujdesi shëndetësor i zyrtarëve të policisë Kosovës. Pas rastit në fillim të vitit 2020, nëse nuk gaboj, ku një zyrtare e policisë Kosovës vrau familjarët e saj dhe vetën, është bërë një temë nxehtë për publikun edhe me rast mediat e kanë publikuar edhe një rekomandim të vitit 2018 të Inspektoriatit Policor të Kosovës, ku është rekomandu suspendimi 94 zyrtarve për shkak problemeve të tyre me shëndetin mendor. Megjithatë, raportet cilave ju ka referu Inspektoriati Policor i Kosovës kanë qenë të vjetra, ku raporti më i ri për i tyre ka qenë i vitit 2006, dërsa shumica për i tyre kanë përshi periudën 2002-2003. Dhe si rjedhoj, Policia e Kosovës e ka urnua edhe një kontrol të ri për këta zyrtarë, edhe rjedhimisht nuk jenë paraqit asë njoni për problemeve që ju ka referu Inspektoriati Policor i Kosovës dhe si të tjilë e kanë injëru rekomandimin e Inspektoriatit Policor të Kosovës. Në një intervjist televizive, ishtë drejtori i policisë Kosovës ka deklaru që janë mbi 120 zyrtar policor që vuajnë nga sëmundje të rënda dhe rrjedhimisht nuk mujnë me i kry detyrat e tyre. Zyrtarët policor vazhdojnë me shërby në këtë institucion pas sigurim të invaliditetit ose sigurim shëndetësor apo të jetës, teksa shërimi tëne ose fati tëne varët nga ndimat ad hoc të qeverisë të Kosovës, por edhe nga kategoria subvencioneve të policisë të Kosovës, cilët me kapacitetet e veta mundohen me indimu këtën e zyrtarve për shërimin e tyre. Me gjithse është hartu projekt ligji për pensionim të parakëshëm për zyrtarët policor dhe për të pensuarit e IPK-s, a i ende nuk është aprovu nga qeveria dhe nga kuvendi i Kosovës. Deri më tash bara financiare është japë si arsye kryesore për dështimin dhe në miratimin e projekt ligjit, edhe pse Policia e Kosovës ka deklaru që e ka siguru për institucionet tjera një analizë të detajuar mbi se qysh mundet më zbatu këj projekt ligjit në mënyrën efikase pa e dëmtu buxhetin dhe proceset operacionalit të Kosovës. Ju falenderoj shumë për vëmendjen, për çfarë do pyetje ose koment që keni, unë dhe pjatori jemi të hapë. A ka dikush pyetje ose komente, lutem? Zoti Azizit, lutem çoj mikrofonin nëse jeni tu folur. Apo në dëgjona? Apo më dëgjoni? Së funksionoj ka diçka.
Sot Azizi, për shkak që i patëm do probleme teknike në salë, unë edhe pjatori nuk ju kemi dëgju. Apo më dëgjoni tash? Po, po, të kërkoj falë, lutem. Ok, se unë menova që unë e kom problemin. Ok, falënderit shumë. Fillimisht, ju përgëzoj për këtë hulumtim, i cili është nga prezentimi që e bot, u po që është jashtëzakonisht përmbajtësor, edhe i ka prek ato çështjet e cilat definitivisht janë shumë të rëndësishme për policinë e Kosovës. Dhe edhe nga prezentimi juve doli që domethënë policia e Kosovës i përkushtohet kësaj çështjes, që domosht çështjes së ngritjes së integritetit në policinë e Kosovës. Unë për hir të korrektësisë të këtij raporti edhe të këtij prezantimi, edhe pse ju e përmendët se ky raporti edhe hulumtimi është bërë në dokumentacionin i cili është aktual në fuqi, që ka të bëjë me integritetin, që është plani për fuqizimin e integritetit i cili, si që përmendet ju, i ka skadu mandatin në fund të dhjetorit vitit 2019. Për informimin e juj, policia e Kosovës në këtë fazë, do të thonë në fund vitit 2019, veç ka filluar një ridraftim të planit të ri të fuqizimit të integritetit, duke marrë për bazë të gjitha ato vlerësimet dhe analizat e planit i cili ka qenë i zbatushëm 2018-2019 dhe inkorporimin e atyne vretjeve dhe sugjerimeve në këtë planin, në draft planin e ri. Nështa është çështje edhe e mënyrës prezentimit juaj, po në këtë ju keni referu sigurisht më shumë viteve para proke, po neve na ka ndodhur që në 2020, domethënë në fillim vitit 2020, kur veç ka fillu pandemia, domethënë policia e Kosovës ka pas një plan operativ që ka qenë i orientuar kryesisht në menaxhimin e pandemisë dhe kjo angazhim një farë mënyre na ka pamundësue që ne të mirëve me punë të cilat i kemi pasur në proces, duke përfshi këto edhe planin për fuqizimin e integritetit, pastaj edhe planin, faktikisht rregulloren, që e përmendet rregulloren për integritet. Po të rregullora do dalë pak më vonë. Planin për fuqizimin e integritetit, do më thonë si draft, është pregadit për informacionin e juaj, ky majiri ju, edhe ju kanë nështruhe një trajtimi nga një komision, apo të quajmë grup punus, cilën e ka formue drejtori i përgjithshëm i policisë, që ky grup punus e ka trajtue edhe e ka pregadit edhe planin strategjik zhvillimor për policinë e Kosovës për 2021-2025, dhe ky plani për fuqizimin e integritetit ju ka nënshtrua edhe këtij trajtimi, me qëllim që këto dy plane, do të thonë plani strategjik zhvillimor dhe plani për fuqizimin e integritetit, me qenë në harmoni njëri me tjetrin, edhe me do të thonë me burue njëri prej tjetrit, në mënyrë që gjatë implementimit mos me pas konfuzitet se çka dhe si duhet veprohet. Ka ndryshime nga plani i vjetër, ka ndryshime në këtë planin e ri, sidomos në atë aspektin e trajtimit të apo më mirë me thonë në zbatimin e objektivave, ku janë të parapomet pastaj edhe nën objektivat edhe janë edhe barometrat matës.
Kjo të barometrat matës është një risi të kjoj plan, besoj që shumë shpejt ka mu aprovue, edhe keni me pasë në dorë. Këtu, dhe më thonë, kemi bo konkretizime, sakt se cili sektor, që ju i përmenë, tash mështë i përmenë në kretë më rohë, se cili sektor në cilat fusha edhe në cilat akte duhet me ndërhyje për me e minimizue ose me hik fare mundësien për për keqpërdorim, për korrupsion apo ato që siç e quhet ju cenimin e integritetit në secilin proces pa marrë parasysh. Nuk du shumë një morë kohë, do të ndalim vetëm në ato qështet cilat ju edhe këtë regu të interesim me pas ma shumë informacione. Te mekanizmat e kontrolit në mrena policis, ju i rënditet jashtëzakonisht mirë dhe e potencut që në kuadrët policis me strukturën e re organizative është krijuar një divizion, që është quajtur divizioni standardeve profesionale, dhe është kjo është risia, dhe në kodër të divizioni janë tre mekanizma, të cilët i kanë shumë qartat ndome kompetencat. Do të thotë, drejtoria e hetimeve të brendshme dhe verifikimit të kalumës, ka më morë me qashtin e hetimeve të brendshme edhe me verifikim, inspektimi, dhe më thonë, i ka detyra dhe përgjithësit e inspektimit, dhe e kemi sektorin e ri, për herë të parë që bëhet, është sektori i integritetit. Sektori i integritetit është si rrjedhoi e një projekti të bashkësisë evropiane, ku kanë qenë një grup punus përbomje prej dy zyrtarëve hungarezë dhe një gjerman, dhe ata afërsisht dy vite kanë punue me policinë e Kosovës, në qashtin e luftimit të korupcionit, krimit organizum edhe ngritjes e integritetit në policinë e Kosovës. Dhe ata drejt për drejti edhe mënyrë shumë ngusht kanë punue me konkretisht me mua si atëherë drejtor i standardeve profesionale, që tash ja kemi në rrugë emrin edhe ka drejtoria e hetimeve të brendshme dhe verifikimit të kalumës. Dhe si përfundim, ky grup ka dalë me një dokument me cilin dokument ju ka i cili dokument ju ka prezantuar drejtorit të përgjithshëm të atëhershëm dhe në kodet atij projekt dokumenti janë parapo edhe detyrat dhe përgjegjësitë e këtij sektori. Pastaj është parapo plani për fuqizimin e integritetit dhe në këtë bazë ka filluar edhe fillimisht është formuar një grup punës për hartimin e planit për fuqizimin e integritetit. Të jemi të sinqertë këtu se kjo ka qenë hera e parë që është bërë një plan për fuqizimin e integritetit në policinë e Kosovës, ndoshta edhe ju e keni një njohuri që domethënë edhe pak apo shumë pak institucione tjera kanë pas përjashtim dy komunave që kanë pas këtë plan të integritetit. Prandaj si fillim, si dokumenti par, ne kemi vlerësuar që në këtë fazën e parë që ka qenë dy vjeçare, është i mjaftueshëm për me nxjerrë na mësime, edhe me pose çka në të ardhmen mujna me bëhe ma ndryshe edhe ma mirë. Nisarim, kësha dosht me dhonë të këto lëndë të cëllat i ka trajtue drejtoria e timeve të brendshme dhe verifikimit të kalumës që rrëdhimisht nga statistikat ju e prezentu se gjysa e këtyne lëndëve dhe të thëtë jenë bort nga vitet e kalume. Dhe kjo ju atribue një jo profesionalizmi dhe një jo ajuritetit të drejtorisë të hetimeve të brendshme, po unë nuk po du me kontestu ato, se nuk është në interes
për me kontestu, po është një detaj du mja sharu për hirë të opinionit, se këto lëndë e viteve të kalume, ne i quim lëndë pezullume, dhe ne lëndë i pezullume vetëm në situatat kur pritet një vendim nga autoriteti gjyqësor. Edhe tash nuk më voret prej neve se kur dojna me përfundu atë lëndë, më voret kur gjykata e përfundon. Edhe rrëdhimisht këto bartën prej një vitin, vitin tjetër, prej një vitin, vitin tjetër. Cëla kryet e përfundon, cëla nuk kryet, mbetet do të më bartë në vitin tjetër, për shkak se qashtu është procedura këtu që e trajtan këtë qashtje. Definitivisht, drejtoria e timeve të branshme, pasi jemi këtu, ka pos, vazhdimisht ka pos vështërsi në rekrutimin e stafit, jo e përmendët me të drejt këto, edhe nuk ka posë në të një interesim dhe veçant njerëzve për me ardhe, për nuk këtu për shkak natyrës të punës, që kanë më marrë me kolekte vetë, kanë me jetu kolekte vetë, kanë me rekomandu e mosa disiplinore e kështu me rodë, prandaj kjo ka vështërsu pak punën edhe nuk na ka dhon shumë mundësi për një avancim të çfarë kemi dashur na dhe çfarë dëshirojmë me pasim këtu. Po tash me këtë me strukturën e re ne kemi bë një avancim në aspektin e gradimit personelit, për shkak se me strukturën e vjetër ne kemi pas hetus, i kemi pas me gradën rreshter. Tash me këtë strukturën e ri, ata kanë me qenë togjera, në më tonë është një avancim edhe në aspektin profesional, për në aspektin edhe tash edhe kjo këtë bëjë edhe me financa. Ju këtë e përmend me drejt këtë ligjin për penzionim, unë personalisht kom qenë edhe disa erë kom qenë edhe pjese e grupeve punuse, edhe definitivisht ky ligj sigurt të ishte aprovue në vitet e para kur është trajtue, do ta kishme një gjendje krejt të ndryshe në policinë e Kosovës, edhe në aspektin e rinimit të policisë, por edhe në aspektin e avancimit. Mirë po ja nuk po ndodh, edhe sot asa dite nuk po ndodh, edhe pse ka pas shumë premtime pi gjitha qeverive që kanë kalue, po nuk është të hes kjo proces. Se lash një qashtje për me te regulloria integritetit ne në vitin 2020 kemi fillu e kemi formu e një grup punus dhe kjo sektori integritetit e ka përpiluar një draft rregullore dhe e ka prezantuar drejtorit përgjithshëm që drejtori përgjithshëm e ka krijuar një grup punues për me e finalizuar këtë rregullore edhe ju me të drejtë përmend që kjo për herë të parë bëhet edhe ndoshta do të jemi pioner në nivel të Kosovës sa i përket kësaj çështje. Në këtë rregullore faktikisht në këtë grup punues ne i kemi inkorporue edhe shoqërinë civile, kemi inkorporue edhe institucionet tjera që janë që veprojnë që jo vendore, që veprojnë në kuadër të në Kosovë, siç është i Citapi, është OSB-ja, është edhe një ekip i Bashkisë Evropiane që është për reforma në polici, edhe stafin e brendshëm të policisë, gjithashtu inspektoratin policor, edhe agjencionin kundër korrupsionit. Do të thonë kemi përfshirë gjithë këta mekanizma në këtë grup punës për shkak se kemi konsideruar që meqense bëhet për herë të parë, kemi dashur që me marr për gjitha burimeve me marë informacione të cëllat janë të domosdoshme dhe të nevojshme për me formësue një regulore e cëlla për informimin e juvë është në fazën
finale që i vjen që është para nënshkrimit të kësaj rregullore. Gjithashtu edhe plani për përfaqësimin e integritetit është në fazën finale. Edhe veç kam trajtuar edhe në aspektin teknik, edhe kam ju prezantuar drejtorit përgjithshëm për nënshkrim. Për momentin nuk kam diçka tjetër, nëse ka ndonjë pyetje jam i gatshëm vetë. Zoti Azizi, shumë faleminderit për këto shpjegime të detajuara për aspektet që i ka trajtuar raporti. Ndoshta vetëm një sqarim të shkurtë kisha bë, kur i referohemi në raport mos efikasitetit të DSP-s që quajta më herët, na asesi nuk e kemi konsideru këto si një paregullësi, por më shumë si neglizhencë e zyrtarëve policore, dhe për këta ju kemi referu kryesisht raporteve të inspektoriatit policor të Kosovës edhe ZK-s. Edhe njerë ju falenderoj shumë për pikpamjet e juja dhe që na përditësove me disa pikpytje që i ka pas edhe vetë raporti. Në rast që ka dhe dikush tjetër ndo një pytje ose koment, ju lutem dirisht mundeni me marë fjallën ose mundeni me shkrujt pytjen e juj ose komentin dhe në asigurohemi që me adresuat. Nëse nuk ka pyetje të tjera, atëherë unë vetëm desha të informoj që raporti që u prezantu sot tashmë është edhe publik dhe mund të qaset edhe në websajtin e Qendrës Kosovare për Studime të Sigurisë. Gjithë interesuarit mund ta kenë, mund ta shkarkojnë në formatin PDF. Ndërkohë nëse nuk ka pyetje tjera, ne edhe kishim mbyllë, do thotë ose komente tjera e këshim bëllë këtë konferencë. Sigurisht, kjo është një formë të për alternative që kemi qenë të detyruar që ta bëjmë në këtë njërë pa pjesëmarrës. Por, besoj që komentet ose pyetjet eventuale mund t'i marrim nga ju edhe përmes komenteve pas leximit të raportit. Para përmbylljes, vetëm t'ju informoj që në janar ose në shkurt, që KZS do të bëjë edhe një publikim të veçantë vetëm për rolin dhe praktikat e punës të Inspektoratit Policor të Kosovës në raport me Policinë e Kosovës, ku do të pasqyrohet në një mënyrë edhe vetë integriteti i Inspektoratit Policor, që të gjithë jemi dëshmitar që ka pas probleme serioze vetë kjo institucion me çështjet e integritetit, por në anën tjetër edhe do të analizohen edhe rastet penale të cilat i ka jetuar ose është duke i jetuar IPK-ja në bashkëpunim me Prokurorinë e Kosovës. Pra, bëhet fjalë për rastet të cilat i jeton IPK-ja ndaj zyrtarëve policorë që kanë probleme me ligjën dhe që kanë probleme të ndryshme penale. Në emër të QKSS, edhe njerë ju falenderoj për pjesëmarrjen në këtë forum dhe shpresojmë që ta kalojmë sa më fletë të situatë dhe të kemi mundësi që aktivitetet tona të bëjmë bashkëpunisht. Faleminderit shumë. Shumë faleminderit.